Po, nga unisë të ta bëni aq moderne, ku inspiruat? Realisht, unë këtu pak kam pas edhe fat, sepse në çdo proces pa edhe atë dozën e fatit nuk është se mundesh me pas një sukses. Të mirë që kam pas mundësi me bashkëpunu me një donator, që ka qenë Muharrem Saliu, i cili jeton dhe ka bizneset e tij në Venecia, i cili ka dasht me pas një ndërtesë në fshatin e vet lindjes, edhe për nderë të prindve cilët janë varrosur aty në afërsi, po edhe për të dhënë pikrisht këtë mesazh tek të tjerët, për të tregu se edhe vetë religioni si i till duhet të ndjek, si me thonë, ta përcjell jetën. Dhe në këtë farëlloj mënyrë unë kam qenë plotësisht i lirë që të dizajnoj, të veproj, të punoj brenda një lirie të plot në kuptimin e gjuhës arkitektonike në cilën ti e përdor. Normalisht, pastaj vështërsitë kanë qenë të natyrës tjetër që ndoshta mund t'i bisedojmë.